بسم الله بسم الله بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Hamdi takon Allahu Gjeleshanuhu, salavatet qofshin bi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Të gjues të ndëruar, suneti është burimi i dytë i shëriatit islam. Të gjithë djetarët e umetit janë të pajtimit se suneti është burimi i dytë i fejs islame dhe është pjesë e pandashme e legislacionit islam. Kras kësaj, asë një prej tyre nuk ka thënë se Kurani nuk është baza qëndrore dhe burimi i pari fejs, por të ndash në mes këtyre dyjave dhe të pretendosh se fejn duhet marë vetëm prej Kurani, kurse sunetin duhet hedhur anash dhe të mos përmendet aspak, kjo është një krim dhe imësimeve të fejs islame dhe me tendencë negative. Kjo është tendencë për të shkatruar mësimet e fejs islame dhe të dëmtohet feja. Sot fatkesisht janë shtuar grupe të cilët thrasin në marrjen e fejs drejt për drejt nga Kurani, duke mos pranuar sunetin si burim të fejs. Këto grupacione në botë janë përhapur që në shekullin 19, me ndihmën e armiqve të islamit, kurse kohës së fundit varehen edhe tek ne disa individ të cilët bëjnë thirrje që të braktiset suneti dhe të merret feja vetëm nga Kurani, që ky grupacion njihet me emrin Kuraniun. Të ngjajshëm me thirrjen e tyre kanë qenë më herët edhe grupi i Mu'tazilve, të cilët mohonin hadithet, të cilat binin në kundërshtim me logjikën apo i interpretojnë sipas logjikës së tyre. Ndërsa shiitët i mohonin hadithet që transmetoheshin nga sahabit e njohur, ndërsa i pranonin vetëm hadithet që transmetohen nga Ehlul Bejti. Sa u përket havarijve, ata i mohonin hadithet që përcilleshin nga sahabit që u përfshin në fitnën dhe luftrat mes tyre, ndërsa i pranonin prej të tjerve. Por që të tre këto grupe nuk i kanë refuzuar hadithet si tërsi. Sa u përket kuraniunve, ata i mohojnë hadithet në tërsi. Grupe individësh kanë qenë prezent edhe më herët në përshoqërit islame, por jo në mënyrë të organizuar, kurse që nga vitin 1900 e këndej, janë më të organizuar dhe më të zëshëm për përhapjen e ideve të tyre. Idejt e tila fatkesisht u përhapën në mas të gjërë me përhapjen edhe të institucioneve të orientalizve, të cilët futën shumë dëshime në përmësimet e fejs islame, e njëndër të pikat më kryesore është sulmuar, pra edhe suneti pejgamberit al-islam dhe transmetuesit e hadithit. Një prej orientalizve të famshëm është edhe Ignaz Goldziher, i cili ka thënë që suneti është shpikje e muslimanve të gjeneratës së parë. Po ashtu me sulme ndaj sunetit dhe hadithit është i njohur edhe orientalisti Josef Schacht. Në përgjithësi, tendenca për të përkthyer dhe studiuar hadithin nga qarqet orientaliste ka qenë për ta sulmuar atë dhe për ta dëmtuar. Këtë e kanë bërë nga armiqësia, të cilën e kanë ushqyer kundër fesë islame dhe dëshirën e flakt për të gjetur dobësinë atë dhe për ta sulmuar vazhdimisht. Ata kanë botuar edhe studime të ndryshme për të lehtësuar hulumtimin e veprave të hadithit. Prej tyre ka qenë edhe projekti Indeksi i Hadithëve të pejgamberit al-islam, i punuar prej orientalistëve me titull El Mu'jam El Mufahras fi Alfadh El Hadith. Këtë projekt e filloi orientalisti Arnold Wenzing, dhe ai zgjati rreth 50 vjet. Vëllimi i parë doli më në 1936 në Leiden, kurse i fundit në vitin 1987. Në këtë vepër janë raditur sipas rendit alfabetik hadithet e 9 përmbledhjeve të njohura si Kutubu Tisa. Armiqtë e islamit u munduan gjatë kohë të fusin dyshime në Kuranin e madhrueshëm, por dështuan vazhdimisht. E kur e kuptuan se tek Kurani nuk mund të mbjellin dyshimet e tyre, atëherë u fokusuan tek hadithi pejgamberit al-islam, duke e ditur se përmes futjes së dyshimit tek hadithet, automatikisht do të dëmtojnë edhe Kuranin, sepse nëse largojmë hadithin, atëherë Kuranit mund t'i jepen kuptime sipas tekeve të tyre që nuk kupton në mënyrë spontane edhe prishjen e mesazhit të Kuranit. Si fillim do të përmendim se Muhamedi sallallahu alejhi wasallam ka qenë komentuesi i parë dhe kryesori i Kuranit dhe Zoti e caktoi atë që t'u sqaroi njerëzve fjalën e Zotit. Ku edhe e përmend në Kuran, ty ta zbritëm Kuranin që t'u shpjegosh njerëzve atë që u është shpallur atyre. Kjo është ajeti i 44 i surës Nahl. Dhe ajeti tjetër ku thot: "Ne nuk ta shpallëm ty Kuranin për tjetër gjë, përveç se t'u sqarosh atyre për çka u përçan, e që të jetë udhëzim e mëshirë për ata që besojnë." Edhe kjo është ajeti 64 surës Nahl. Nëse i pyet ata se gjatë 23 vjetëve, vallë, a asgjë nuk ka folur pejgamberi al-islam me shokët e tij dhe rreth fesë, pasi pretendoni se librat e hadithit duhet hedhur, ata do të pohojnë se ka folur dhe ka sqaruar e ka këshilluar. E ne themi se pasi ka folur dhe ka komentuar, atëherë si mundet asgjë mos të jetë ruajtur prej tij dhe sqarimeve që ka bërë rreth fesë.
Ne nuk mund ta hedhim gjithë literaturën e hadithit për shkak të ekzistencës së haditheve të falsifikuara, por do të pranohen hadithet e vërteta dhe do të largohen ato të falsifikuara. Të gjithë jemi të një mendimi se pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem ka qenë komentuesi i Kuranit në bazë të këtij ajeti. Atëherë si mund të jetë pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem sqaruesi i Kuranit nëse nuk do të përcillej me besueshmëri edhe fjalët e tij sallallahu alejhi dhe sellem? Si mund të thotë Zoti se ka zbritur Kuranin, ndërsa Muhamedi sallallahu alejhi dhe sellem ja ka caktuar si detyrë që t'ua shpjegoj njerëzve, ndërsa nga ana tjetër mos ketë dëshmi nga ai se si e ka sqaruar? Imam Kurtubiu, në koment të ajetit pra ty ta zbritëm Kuranin, që tu ashpjegosh njerëzve atë që u ashpalur, thot, tu asqarosh dispozitat, premtimet dhe kërsnimet, dhe më thonë, shpjegoju me fjalët dhe veprat e tua. Pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem është shpjegues i ajeteve kuranore, në të cilat nuk janë treguar hollësisht disa dispozita, siç është puna me dispozitat e namazit dhe zekjatit e ngjashme me to. Nëse njerëzit nuk do ta kishin sunetin e pejgamberit alayhis salam, nuk do të dinin se si t'i falnin namazet e tyre, formën dhe kohën, nuk do të dinin asgjë mbi mënyrën e agjërimit, zekjatit apo haxhit, nuk do të kuptonin asgjë nga praktikimi i fesë, sepse atëherë do të jepej mundësia që çdo kush të flet mbi adhurimet siç të dëshiroj dhe siç i kuptojnë vet ata. Pra, ne nga pejgamberi alayhis salam marrim sqarimet e duhura për adhurimet, e nëse ne refuzojmë hadithet, atëherë nuk do të kemi mundësi të kryejm asnjë adhurim siç e kërkon feja. Në kontekst të kësaj, kemi edhe ajetin kuranor ku Zoti urdhëron ta respektojmë të dërguarin e Allahut alayhis salam, ku thotë: "O ju që besuat, binduni Allahut, respektoni të dërguarin dhe përgjesin nga ju. Nëse nuk pajtoheni për ndonjë çështje, parashtrojeni atë te Allahu dhe te i dërguari i tij." Si mund të respektohet dhe si mund të parashtrohen çështjet e librit Allahut subhanahu wa taala dhe sunetit të dërguarit alayhis salam, nëse suneti i tij nuk është argument ose nëse suneti i tij nuk është ruajtur në tërësi? Nëse dikush thot kështu, atëherë kjo do të thotë se Allahu xhaleshanu i ka urdhëruar robët e tij në diçka që nuk ekziston, kurse kjo është rrëna më e madhe. Po ashtu pjesa parashtrohen atij te Allahu nën kupton që çështja të kërkohet në Kur'an, e nëse nuk haset aty, atëherë dhe te i dërguari i tij. E kjo ka nënkuptuar të pyetet pejgamberi alayhis salam derisa ka qenë gjallë, e pas vdekjes së tij të kërkohet në sunetin e tij dhe gjehet gjykimi mbi çështjen e kërkuar. Nuk është e mundur që në këtë ajet Zoti të ketë parashtruar mundësinë që të pyetet vetëm derisa ka qenë gjallë, e pas vdekjes të mos jetë hapur kjo mundësi. Pra dietarë në përgjithësi kanë thënë se me këtë pjesë aludohet në sunetin e pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem. Imam Taberiu në koment të këtij ajeti për pjesën respektoni të dërguarin thotë: "Këtu është urdhri i Zotit që të ndjekim sunetin e tij." Dhe më pas këtë mendim e përcjell me zinxhir prej Ataut, i cili ka thënë se nënshtrimin e pejgamberit alayhis salam nën kupton ndjekjen e sunetit të tij. Kështu e komenton edhe Imam Maturidiu, i cili thotë: "Nënshtrojuni Allahut për atë që urdhron dhe ndalon në librin e tij, dhe nënshtrojuni pejgamberit alayhis salam në atë që urdhron dhe ndalon përmes sunetit të tij." Imam Nesefiu në koment të këtij ajeti thot: "Dhe te i dërguari i tij që do të thot te hadithet e pejgamberit alayhis salam pasi të ndroi jetë, ndërsa kur ka qenë gjallë, ti drejtohen drejt për drejt atij." Hasani ka thënë: "Xhibrili alayhis salam ja zbriste sunetin pejgamberit alayhis salam ashtu siç ja zbriste Kur'anin." Më pas kemi edhe ajetin tjetër kuranor ku Zoti thot: "Çfarëdo që t'ju jep pejgamberi, merrni atë. E çfarëdo që t'ju ndaloj, hiqni dorë prej saj dhe keni frikë Allahut xhaleshanuhu." Kjo është ajeti 7 i surës Hashr. Pra, atë që na jep si urdhër pejgamberi alayhis salam duhet ta pranojmë, kurse atë që na ndalon prej saj duhet larguar. Ibn Kathiri në koment të këtij ajeti thot: "Çka do që t'ju urdhëroj, zbatojeni, dhe çka do që t'ju ndaloj, largohuni prej saj, nga se ai urdhëron vetëm në atë që është e mirë dhe ndalon vetëm nga ajo që është e keqe." Përcillet Abdullah ibn Mas'udi radhiyallahu anhu ka thënë: "Allahu xhaleshanu i ka mallkuar ata gra që bëjnë tatuazhe dhe ato që kërkojnë të bëhet tatuazh. Ato që heqin vetullat, ato që i largojnë dhëmbët për të dukur më të bukur dhe ato që ndryshojnë nga krimi i Allahut." Kur i arriti ky lajm një gruaje prej fisit Benu Esed, e cila quhej Ummu Yaqub, erdhi te Ibn Mas'udi dhe i tha: "Më ka arritur se ke mallkuar këta kategori grash?" Ai tha: "Po, përse mos i mallkoj ata që i mallkon Allahu në librin e tij dhe pejgamberit e tij?" Ajo tha: "Unë e kam lexuar Kur'anin, por nuk e kam gjetur askund." Ibn Mas'udi tha: "Nëse do ta kishe lexuar, do ta kishe gjetur. A nuk e ke lexuar ajetin çkado që t'ju jep pejgamberi, merrni atë, e çfarëdo që t'ju ndaloj, hiqni dorë prej saj?" Ajo tha: "Po, e kam lexuar." Tha: "Edhe pejgamberi alayhis salam e ka ndaluar këtë."
ajetet të ngjashëm me këtë ka edhe shumë të tjera, si fjala Allahu Xhelashanuhu, kush i bindet pejgamberit, vetëm se i është bindur Allahut, dhe kush e kthen shpinën, ty nuk të kemi dërguar roje kundër tyre. Kjo është ajeti 80 i surës Nisa. Apo ajeti, o ju keni besuar, bindjuni Allahut dhe bindjuni të dërguarit. Ngjashëm është edhe ajeti ku thotë, thuajni, bindjuni Allahut dhe të dërguarit. E nëse ata refuzojnë, atëherë Allahu nuk i do pabesimtarët. Imam Nesefiu në koment të këti ajeti thot, të bindesh pejgamberit alejhiselam është të ndjekësh atë në fjalë, punë dhe vepra, përveç se në punët e tij personale. Një ajet tjetër i cili shërben si argument për ndjekjen e pejgamberit alejhiselam është fjala e Zotit ku thot, nëse vërtet e doni Allahun, atëherë më ndiqni mua. Taberiu thot se Hasani në koment të këti ajeti ka thënë se disa njerëz kishin ardhur te pejgamberi alejhiselam dhe i thanë se duan Zotin. E në këtë rast, zbritja ajeti në fjalë, i cili tregon se ndjekja pejgamberit alejhiselam është shenjë e dashurisë ndaj tij, kurse kundërshtimi i tij është e dënueshme. Ti referohemi edhe ajetit kuranor, ku Zoti thot, le të kenë kujdes ata që e kundërshtojnë pejgamberin pra në çështjet e tij, se do t'i godet sprov apo do t'i godet dënim i dhimbshëm. Kata dhe thot se ka për qëllim atë që largohet nga urdhri i pejgamberit alejhiselam. Zoti kërkon që ne ta pranojmë gjykimin e pejgamberit alejhiselam dhe të mos jemi të pakënaqur me gjykimet e tij. Siç thot në Kur'an, por jo, për Zotin tënd, ata nuk janë besimtar derisa të mos gjedhin ty për të gjykuar në të gjitha mosmarrveshjet mes tyre, derisa të mos mbetet në veten e tyre asnjë pikë kundërshtimi ndaj vendimeve të tua dhe derisa ta pranojnë atë. Ibn Kathir në koment të këtij ajeti thot, në këtë ajet Allahu Xhelashanuhu betohet në veten e tij se asnjë nuk do të jetë besimtar, po të mos e marrë të dërguarin Allahut sallallahu alejhi wasallam për gjykuas në gjitha çështjet e tij. Ajo për cilën do gjykojë dërguari Allahut sallallahu alejhi wasallam, ajo është e vërteta, të cilës duhet përmbajtur haptazi dhe fshehurazi. Çdo besimtar duhet të merr për gjykuas për çështjet e tij jetësore pejgamberin alejhiselam dhe vendimet e tij. Sepse ai nuk ka gjykuar nga mendja e tij, por ajo që ka folur ka qenë shpallje dhe inspirim nga Allahu Xhelashanuhu. Thot në Kur'an, dhe ai nuk flet nga hamendja e tij. Ai nuk është tjetër pos shpallje që i shpallet. Kurtubi u thot, ky ajet është argument se edhe suneti është sikur pozita e shpalljes në të vepruarit me të. Në librin e Zotit shpesh krahas Kur'anit përmendet edhe urtësia apo el-hikme. Prej këtyre ajeteve është edhe fjalë e Zotit, mbani në mendje ato që lexohen në shtëpitë tuaja prej shenjave të Zotit dhe prej urtësisë. Kjo është ajeti 34 i surës Ahzab. Taberiu thot, el-hikme është ajo që është shpallur pejgamberit sallallahu alejhi wasallam prej normave të fesë së Zotit, por që nuk janë shpallur përmes Kur'anit, e kjo është suneti. Dhe më pas sjell për cilljen e Katades prej gjeneratës së tabinëve, i cili e ka komentuar nocionin el-hikme në këtë ajet me sunetin e pejgamberit alejhiselam. Kurse sa u përket hadithëve, ato janë të shumta dhe nuk mund të përmbledhen në një ligjëratë të vetme, por se ne do të përmendim vetëm disa që për dëgjuesit tanë të jetë sa më e qartë problematika dhe të mos largohemi nga të ndjekurt e pejgamberit alejhiselam dhe të bijem prej e propagandave të tyre. Transmeton Miqdam bin Ma'kerib radiallahu anhu se pejgamberi alejhiselam ka thënë: "Unë ju kam lënë librin dhe të ngjajshëm me të. Do të vinë të tillë që të mbështetur në koltuqe të cilët do të thonë: Përmbajuni këtë Kur'ani, atë që e gjejmë halal në këtë libër e lejojmë, atë që e gjejmë të ndaluar në të e ndalojmë. Por atë që e ndalon dërguari Allahut është sikur ta ketë ndaluar Allahu Xhelashanuhu." Kjo hadith në mënyrë të shkëlqyeshme pasqyron gjendjen e këtyre njerëzve, të cilët e refuzojnë hadithin, edhe pse hadithi qartë flet se përpos librit të Zotit i është dhënë edhe diçka e ngjashme me të. Po ashtu vet i dërguari Allahut sallallahu alejhi wasallam e ka lejuar që të përcjellim fjalët e tij tek njerëzit, por duke pasur kujdes të mos themi diçka cilën ai nuk e ka thënë. Transmeton Abu Katade radiallahu anhu, i cili ka thënë: "E kam dëgjuar pejgamberin alejhi wasallam duke thënë: Keni kujdes nga përcjellja e tepërt e haditheve prej meje. E kush flet për mua, le të thotë të vërtetën dhe sinqerisht. E kush e thot një fjalë për mua e që nuk e kam thënë, le ta përgatit për vete një ulse prej zjarrit." Ai po ashtu e kishte traditë që kur mbante ndonjë fjalim, ti urdhëroi shokët e tij që fjalët e tij ti përcjellin tek njerëzit tjerë. Nga shumë sahabë përcillet se pejgamberi alejhiselam kur përfundonte fjalimet e tij thoshte: "Ata që janë të pranishëm, le t'u përcjellin edhe atyre që nuk janë këtu." Sikur të mos kishte vlerë dhe rëndësi që të përcillet fjala e pejgamberit alejhiselam, atëherë ai nuk do të urdhëronte sahabët e tij që të përhapin fjalën e tij. E fjalët dhe ligjërimet e tij, disa i memorizonin e disa i shkruanin. Gjithashtu transmeton Abdullah ibn Amri radiallahu anhu se pejgamberi alejhiselam ka thënë: "Përcillni prej meje qoftë edhe një ajet."
Ata thonë se ne veprojmë vetëm me Kur'anin, kurse pejgamberi alayhis salam i urdhëronte shokët e tij të veprojnë në bazë të Kur'anit dhe sunetit të tij. Për këtë vlen si argument rasti kur e dërgoi Muad ibn Jabalin radhiyallahu anhu në Yemen i tha: "Si do gjykosh nëse të paraqitet ndonjë rast?" Ai tha: "Do gjykoj me librin e Allahut." E nëse nuk e gjen aty, Muadi tha, me sunetin e pejgamberit alayhis salam. E tha, nëse nuk e gjen as aty, tha do të jap mendimin tim dhe nuk tërhiqem. Atër pejgamberi alayhis salam i ra në gjokë dhe tha, alhamdulillah, që Allahu e udhëzoi të dërguarin e të dërguarit Allahut xhaleshan me atë cilën është i kënaqur. Nga ky hadith, qartë shohim se pejgamberi alayhis salam e urdhëroi që të gjykojë me sunetin e tij në rast që nuk e has gjykimin në librin e Allahut. Ata që refuzojnë hadithet e pejgamberit alayhis salam thonë se hadithi nuk është regjistruar në kohën e pejgamberit alayhis salam, por është shkruar diku 200-300 vite pas pejgamberit alayhis salam. Përkundrazi, për këtë ka shumë dëshmi se hadithi është shkruar në kohën e tij duke qenë gjallë. Kurani është i garantuar prej Zotit, por domosdo edhe sunetit këtë mbrojtje e dietarët e ruajtën atë nëpër libra duke regjistruar dhe pastruar nga gënjeshtrat e mashtruesve. Refuzuesit e hadithit shpesh në polemikat e tyre mundohen të argumentojnë edhe me disa hadithe të cilat aludojnë në ndalimin e regjistrimit të hadithit. Por vallë, si mundet që të argumentojnë me hadith kur ata nuk e pranojnë për argument? Po ashtu ata përdorin disa hadithe për argument, kurse nga ana tjetër mohojnë hadithet e lejimit të regjistrimit të hadithit, edhe pse këto hadithe për nga zinxhiri i transmetimit janë më të fuqishme se ato të para. Por ata marrin vetëm ato hadithe që ju kuvendon për të ngritur ideologjinë e tyre, kurse hadithet tjera i refuzojnë. Ata thonë se pejgamberi alayhis salam i ka ndaluar shokët e vet që të shkruajnë hadithe. Por ne përgjigjemi me atë çka ka thënë shumica e dietarëve, se kjo ndalesë ka qenë në fillim të Islamit, e kur besimtarët ishin fillestar në fe dhe nuk kishin të gjithë mundësinë të dallojnë në mes Kuranit dhe hadithit, andaj ndaloi, por më vonë një gjë të tillë e lejoi. Ibn Jathiri thot, leja për shkrim e ka anulluar hadithin ku thuhet se e ka urdhruar ta fshijë atë, sepse ka ixhma të umetit se lejohet shkrimi i hadithit. E ata nuk bashkohen rreth diçkaje përpos nëse është një urdhër i sakt. Imam Sem'ani po ashtu thot, qortimi i shkrimit të hadithit ishte në fillim të shpalljes, që të mos ngatrohet me librin e Allahut, e kur u largua mundësia ngatrimit, u lejua shkrimi i hadithit. Ata cilët e kanë praktisur shkrimin e haditheve dhe diturive tjera e kanë bërë këtë me qëllim që të mos merren librat e tyre për të ndjekur e të praktisur Kur'anin, por derisa ne kemi si bazë dhe shtyllë të parë Kur'anin, nuk ka aspak rrezik të merren edhe librat e hadithit për të sqaruar dhe kuptuar Kur'anin. Pejgamberi sallallahu alejhi wasallam në fillim e ndaloi shkrimin e hadithit, por nuk u ndaloi të gjithëve, pasi ndalesa vlente vetëm për ata që nuk kanë kapacitet për të bërë dallim në mes Kur'anit dhe hadithit. Po, e ndaloi që çdo njeri të shkruaj, por nuk e ndaloi në mënyrë absolute, sepse Abdullah ibn Amri radhiyallahu anhu i kishte dhënë leje për të shkruajtur. Këtë mund ta ilustrojmë edhe me një shembull. Kur shpallet orë policore në një vend, atër nëpër rrugë nuk ka njerëz. Por kur thuhet nuk ka njerëz, nuk nënkuptohet në mënyrë absolute, sepse në rrugë qarkullojnë policët, ushtria, zjarfiksi dhe ambulanca. Pra, ka kufizim në qarkullim dhe kohët të caktuar, por ndalesa nuk vlen për çdo njeri dhe për çdo kohë. Edhe disa sahabe që nuk kishin njohuri për dallimin e mes Kuranit dhe hadithit, nuk u lejohej të shkruajnë, por të tjerët të cilët i dallonin, ata kishin leje për të shkruajtur. Si fillim do të përmendim transmetimin e Abu Hurairës radhiyallahu anhu, i cili tha se ditën e çlirimit të Mekës, pejgamberi alayhis salam bajti fjalim. Ku mes tjerash një person që quhej Ebu Shah nga Jemeni, i tha pejgamberit alayhis salam: "Ma shkruaj tha kët fjalimin, o i dërguari i Allahut." Pejgamberi alayhis salam tha: "Shkruajini këtë për Ebu Shahun." Këtë hadith është në Imam Buhariu dhe Imam Muslimi. Ibn Abbas radhiyallahu anhu përcjell se kur pejgamberi alayhis salam ju përkësua smundja tha: "Më jepni mjete për të shkruar që ju jap të shkruani një letër pas cilës nuk do të humni." Edhe në këtë transmetim shohim se mund në ditët e fundit jetës së tij ai kërkoi mjete për t'u shkruajtur disa porosi shokëve të tij, me shka kuptojmë se ky veprim i fundit të pejgamberit alayhis salam ka anuluar ndalesën e mëhershme për të shkruar hadithet. Gjithashtu e kemi rastin e Abdullah ibn Amrit radhiyallahu anhu, i cili shkruante hadithet që në kohën e pejgamberit alayhis salam. Ai thot, unë shkruaja çdo gjë që dëgjoja nga pejgamberi alayhis salam me qëllim që ti mësoja përmendsh. Mirpo disa prej kurejshve më ndaluan duke më thënë, ti po shkruan çdo gjë që dëgjon, ndërsa i dërguari Allahu sallallahu alejhi wasallam është njeri, flet kur është edhe i hidhruar dhe kur është i gëzuar. Unë thot hoqja dorë nga shkrimi dhe këtë ja tregova pejgamberit alayhis salam dhe i më tha, shkruaj se pasha atë që në dorën e tij është shpirti im. Nga kjo gojë nuk del diçka tjetër përposa e vërteta.
Ashtu transmeton Ebu Hurere radiallahu anhu, i cili ka thënë: nuk ka pasur dikush nga shokët e pejgamberit alayhis salam i cili ka ditur hadithe më shumë se unë, përpos Abdullah ibn Amrit, sepse ai shkruante kurse unë nuk dija të shkruaje. Pra shohim se të sahabët ka qenë veprim i njohur shkrimi i haditheve dhe nuk është vepruar fshehtas. E kemi edhe rastin kur Ebu Juhaife e ka pyetur Aliun radiallahu anhu: a keni ndonjë libër tjetër? Aliu tha: jo, përveç librit Allahut, mendje prehtësis që i është dhe muslimanit, ose kjo që gjendet në këtë flet. A i tha: qka ka në atë flet? Tha: dispozitat rrëth parave të gjakut, rrëth lirimi të robit dhe që mbi muslimanin të mos kryet dënimi me vdekje për shkak të vrasjet se pabesimtarit. O ashtu të regon Enes radiallahu anhu se Ebu Bekri radiallahu anhu ja ka shkruar ati a që e ka urdhnu pejgamberi alislam në lidhje me sasin e zekjatit të kafshve. Edhe këtu shohim se sahabët kanë pasur shkrime të ruajtura në të cilat i kanë evidentuar mësimet dhe urdhnat e pejgamberit alislam. Ebu Saurete thot se sahabiu Ebu Ajub el Ensariu i ka shkruar letër se pejgamberi alislam ka thënë kështu e kështu, dhe përmend hadithin. Edhe këtu shihet se sahabët e kanë pasur traditë të shkruajnë fjalët dhe këshillat e pejgamberit alislam dhe i kanë shpërndarë me të tjerët. I pari nga gjenerata e sahabëve që i ka shkruar hadithet ka qenë Abdullah ibn Amr al-Asi radiallahu anhu, i cili e quajti koleksionin e vetë Sahifet u Sadika, ku ka regjistruar diku 500 hadithe, cilat Imam Ahmedi i shënon në musnet. Vetë Abdullahu radiallahu anhu e ka quajtur veprën e tij Sahife Sadika, në cilën i ka regjistruar fjalët që i ka dëgjuar nga pejgamberi alayhiselam. Edhe sahabët tjerë kanë pasur disa shkrime në cilat i kanë mbajtur të shënuara fjalët dhe sqarimet e të dërguarit Allahut sallallahu alaihi wasallam, prej tyre është Ebu Bekri, Aliu, Jabiri, Ibni Mesudi, radiallahu anhuma, ndërsa Ebu Hurere radiallahu anhu vazhdimisht mbante ligjërata mbi hadithet e pejgamberit alaihi wasallam, e një prej nxënësve të tij kryesor, i cili ka regjistruar këto hadithe, ka qenë Hammam bin Munabbih, i cili përpiloi një përmbledhje prej 133 hadithesh, 138 hadithesh të cilat i kishte dëgjuar prej mësuesit të vet Ebu Hurerës radiallahu anhu, libër i cili është edhe i botuar. Edhe në mesin tabinve ka qenë e zakonshme të shkruhet hadithi, e sikur të kishte qenë veprim indaluar, ata do të ndalonin shkrimin e ti. Abdullah ibn Dinari thot: Umar ibn Abdulazizi i shkroj letër Ebu Bekr bin Muhammed bin Amr bin Hazmit, ku i thot: mi shkruaj ato që i ke verifikuar nga pejgamberi alislam dhe hadithet e Amrit, sepse unë kam frikë nga mësuarit e dituris dhe humbjes e saj. Po ashtu, ai për cilë se Umar bin Abdul Azizi u ka thënë banorve të Medinës që ti gjejnë hadithet e pejgamberit alayhiselam dhe ti shkruajnë ato, sepse friksohen nga humbja e njerëzve që janë kompetent të saj. Ebu Kilabe thot: doli tek ne Umar bin Abdul Azizi për namazin e drekës e me vete kishte një fletore. Më pas kur doli për namazin e iqindis, ai përsëri e kishte fletoren me vete. Unë i thash: o imam i besimtarve, çka është ky libër? A i tha: këtu i kam hadithet që mi ka përcjell Aun bin Abdullahu, të cilat më mahnitën, dhe i kam shkruar këtu. Sejt bin Gjuberi thot se ka dëgjuar natën hadithe pre Ibni Omerit radiallahu anhu dhe Ibni Abasi radiallahu anhu dhe i ka shkruar ato. Harun bin Antere përcjell prej babajt të ti se Ibni Abasi radiallahu anhu i ka treguar ati një hadith dhe a i ka thënë: ata shkruaj këtë prej teje, dhe a ja lejoj shkrimin e ti. Hasani e thiri birën e ti dhe birën e vllajt e ti dhe u tha: bitemi, ju tash jeni të vegjël, por nesër do të rriteni, mësoni dituri, e kush nuk ka mundësi ta mbaj në mend, le ti shkruaj ato dhe ti merr në shtëpinë vet. Shohim se në gjeneratën e parë ka qenë zakonshme dhe normale shkrimi i haditheve dhe diturisë, gjë të cilën dietarët e gjeneratëve të para nuk e vënduan në diskutim. Vallë, është logjike dhe e mundur që gjigandët e umetit si sahabët, tabiinët, dietarët si Ebu Hanife, Maliku, Shafiu, Ahmedi, Buhariu dhe Muslimi e gjithë të tjerët të mos e kanë ditur këtë ndalesë të shkrimit të hadithit dhe pas kanë zbuluar këtë të mençur të shekullit 20 dhe 21. Dietarët më të mëdhej të këtij umeti i kanë shkruar hadithet dhe vijnë sot disa njerëz të cilët janë të ndikuar nga westernizmi dhe kultura e huaj dhe mundohen ta përshtatin islamin sipas dëshirave të tyre. Nuk është as pak e vërtet se dietarët nuk e kanë marrë parasysh kategoritë e haditheve dhe kinse ata kanë tubuar dhe koleksionuar hadithe pa verifikuar burimin e tyre. Dietarë dhe ekspertët e hadithit që me kohë i kanë ndarë hadithet e sakta prej haditheve të rrënshme. Si shembul mund të përmendim Imam Buhariun, i cili prej gjysmë milion hadithesh që i kishtë të buar në përvendet të ndryshme, koleksionin e haditheve të ti sahih e përpulloj me 7563 hadithe, kurse nëse i largojmë ato hadithet që përsëriten,
nuk ngelin më shumë se 2300 hadithe. Dhe me thonë, djetarët nuk kanë shënu në për librat e tyre çdo fjalë që e kanë gjetur, por i kanë filtruar ato dhe kanë zgjedhur ato që janë më të besueshme. Ata që thonë se djetarët kanë falsifikuar hadithet për të mbështetur idejt e tyre politike dhe fraksioniste, këta në realitet nuk kanë qenë edhe djetarë, sepse djetarët e vërtet asnjëherë nuk ja lejuan vetes dhe të flasin për një transmetim pa qenë e sigurt. E jo më të falsifikojnë hadithe, ata që e bën këtë ishin ignorant ndaj fes dhe mendoni se me këtë i bëjnë mirë fes. Dhe këta njerës u demaskuan nga djetarët e vërtet dhe i ndan hadithet e tyre të fabrikuara prej haditheve të sakta dhe të vërteta. Sot edhe gjenden libra voluminoze në cilat mund të lexohet mbi hadithet e trilluara dhe të falsifikuara. Sot orientalistët dhe armiqtë që sulmojnë islamin tallen me disa hadithe për cilat nuk arrin të kuptojnë thelbin e tyre dhe mundohen që t'i vendojnë muslimanët në pozitë rënd, kinsa ato hadithe nuk përputhen me logjikën. E tash disa prej rrethit të muslimanëve për t'i ikur këtyre problemeve dhe debateve për të mbrojtur këto hadithe e gjejnë më të lehtë të mohojnë të qendrën e këtyre haditheve prej fjalëve të pejgamberit al islam, edhe pse këto fjalë mund të gjenden në koleksionet e sakta të haditheve apo janë prej haditheve që përcillen në mënyrë të plot besueshme. Ta kuptojmë një herë për gjithmonë musliman të nderuar se në asnjëherë nuk do të arrijmë të kënaqim epshet dhe dëshirat e pabesimtarëve dhe armiqve të islamit dhe ne nuk mund të largojmë elementet kyçe të fesë islame vetëm pse logjika e ateistëve dhe islamofobëve nuk i pranon ato. Andaj mundohuni të arrini kënaqësinë Allahu xhaleshanuhu e jo kënaqësinë ateistëve dhe jo muslimanëve, sepse pa marrë parasysh sa do të mundoheni, ata nuk do t'u adin për nder dhe respekt. Pra, mos e shitni fen tuaj për të qenë të pranuar në qartet anti-islame. Dhe do këshilluar gjithë hoxhallarët e dietarët të angazhohen më shumë që të qartësojnë këtë temë me argumente dhe këshilla, që të mos lejojmë të përhapen ideologji të ndryshme, cilat janë përhapur nëpër botë dhe kanë përçarë muslimanët. Ti hapim sy tash dhe ti qartësojmë këto dilema nga koka e trive sa nuk është bërë vonë. Për fund ju ngelni përzemërsisht të përshëndetur me përshëndetjen islame. Selamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.